ministerial gjithë në punëtorinë 2 vitore, e cila ka për qëllim siç po shihni nga titulli, që analizojmë gjendjen aktuale dhe hapat të mëtejshëm. Kjo punëtori është një iniciativë nga GEZ në vazhdim e mbështetjes që ligji ka japur kohë të fundit Inspektoratit të Arsimit, duke fizuar nga mbështetja për ligjin e Inspektoratit të Arsimit, ligjin e ri që është aprovuar në përreth këtij viti. Pastaj mbështetja lidhur me udhëzimin administrativ për performancën e drejtorëve dhe zëvendësve drejtorëve të shkollave, këtu dhe kemi disa përfaqësues të cilët kanë marrë pjesë në grupin punës për arkimin e këtij udhëzimi, dhe tani në momentin e këtij udhëzimi i cili do të funksionalizoj këtë proces shumë të rëndësishëm ka dhe në vlerësimin e performancës së drejtorëve, detyrat kryesore për inspektorët sipas ligjit të ri të Inspektoratit të Arsimit. Po besoj që dhe kjo mbështetje do të vazhdojë në tutje. Ideja kryesore e kësaj punëtorie vitore është që të mendojmë për gjendjen aktuale dhe të shohim në detyrat e inspektorëve të cilat kemi aktualisht, cilat janë mundësitë që të përmirësohet sa më shumë shërbimi i ofruar nga ju. Të gjithë i kemi nga një folder para vetës me agjendën në pika të shkurta, në të cilën do të kalojmë në tutje. Por para se kalojmë tek agjenda, fillimisht ka dashur të falenderoj për prezencën, të mbështetjen e vazhdueshme, Ministrin e Arsimit, Zotin Shqipëri, përfaqësues tjerë të Ministrisë, Zotin Dube dhe zonën Anje, të cilët janë ekspertë nga Lizi, janë të dy profesionistë me shumë përvojë në fushën e Inspektoratit nga Gjermania, të cilët do të mbajnë përvojën e tyre në neve. I falenderoj dhe mediat për prezencën e tyre në këtë ngjarje dhe gjithashtu falenderoj të gjithë ju që keni ardhur dhe po shpresoj që do të jetë një punëtori shumë produktive. Me kalu shumë shkurt në për agjendë, si që keni parë, do të thonë do të vazhdoj punëtoria deri nesër, do të përfundojmë sot orës 4, do të kemi punë grupe e cila do të organizohet sot me njëherë pas drejtës dhe gjithashtu dhe nesër. Grupet do të kenë kryesisht të vogla, të përbërë nga 7 persona, ideja është të gjithë kemi mundësi sa më shumë të japim kontributin tonë. Udhëzimet më të detajme do të japë pastaj kur i ofrohen në tonë sa këtë të aktivitës. Dhe në vazhdim pa humbur kohë, ja jap fjalën Ministrit të Arsimit, Zotit Shqipëri. Faleminderit të nderuar. Të mëngjes, përshëndetje për gjithë. Për mua sot është kënaqësi këtu të jemi në një punëtori kaq të rëndësishëm. Me lejoni që fillimisht të përshëndet partnerin tonë tashmë të vazhduar në gjitha proceset e sistemit arsimor në Kosovë, GIZ-in, që po jep një kontribut të jashtëzakonshëm që sistemi arsimor në Kosovë të jetë në një stat këtë tjetër për cilët po synojmë gjithë. Një përshëndetje e veçantë doja për zonën Ana, e cila sot e kemi këtu një ekspertet e njohur nga Gjermania. Pashtu për zotin Hans, që jo vetëm që është një ekspert dhe njës i mirë i arsimit, me një provoj dhe me një vegrancë të jashtëzakonshme, por tash është bërë miku ju një ngusht, dhe pothuaj se shpirtërisht e ka marrë gjendjen e sistemit arsimor në Kosovë dhe më shumë po mendon për sistemin arsimor në Kosovë sepse për sistemet tjera, qoftë edhe nga vjen vetë zoti Hans nga Gjermania. Konsideroj që sot kjo është një punëtori që po fillon, një punëtori një ndër më të rëndësishme që nga ardha ime si ministër, po ndoshta edhe me të kaluar. Doja të thoja se ne vazhdimisht po bisedojmë për ndryshimin dhe rritjen e cilësisë arsimit në shkollën në pjesën parauniversitare. Kjo ka qenë edhe temë jonë kryesore dhe pothuajse ka qenë e përfshirë një ndër prioritetet kyçe në plan programet CV-së tona. Dhe vazhdimisht si temë është diskutuar dhe me partnerët tanë, pra dhe me miqtë tanë. Me zotin Hansi kemi diskutuar shumë gjatë se si duhet të qasëm situatës aktuale që kemi në për shkollat tona, pra kemi folë për gjëra konkrete, dhe pikërisht konsiderojmë që ligji i ri për inspektoriat dhe vetë institucioni i inspektoriatit do ta luante një rol të më kyç ose më të rëndësishëm në synimet tona që gjendjen ta ndryshojnë. Shfrytëzoja të përshëndes drejtorin e inspektoratit, që besoj që drejtori do të jetë pjesë e kësaj agjende që së bashku ta krijojmë një
besueshmëri të institucionit të rëndësishëm të inspektoratit në mënyrë që ta luajnë rolin kyç në rrugtimin që ne do ta kemi. Cila është gjendja në për shkollat tona dhe cila është situata në sistemin arsimor pranë universitar, besoj që tani kjo është një temë e cila është e diskutuar një kohë të gjatë, nuk është niveli çfarë ne do dëshirojmë ta kemi. Kjo ka treguar edhe nga rezultatet që kemi pasur nga vetë testi PISA pranë vitin 2015. Shpresojmë që rezultatet e testit PISA 2018 do të na japin një nivel më të mirë sa që kemi qenë. Megjithatë, kemi shumë hapësirë për të përmirësuar dhe shumë gjëra që ne duhet t'i ndryshojmë bashkë. Unë nuk do të ndalem shumë që të flas për shkaqet që kanë ndodhur në të kaluarën dhe rezultatet pse jemi këtu. Unë do të shoh përpara, ne do të shohemi bashkë përpara dhe konsideroj që duke parë bashkë përpara se cila do të jetë çësia në të ardhmen do ndikonte pikërisht në synimin tonë në ngritjen e cilësisë në arsim. Janë disa faktorë cilët do ndikonin direkt në atë cilën po synojmë që shkollat tona ta kenë një nivel, një standard çfarë kanë edhe shumë shkolla tjera tashmë në vendet e zhvilluara. Dhe këtë mund ta bën vetëm faktori njeri, por nuk është diçka në shpikje që ne duhet ta bëjmë, por është faktori njeri, është përgjegjësia e njerëzve që duhet ta marrin mbi supe në mënyrë që të vim te ky rezultat. Nga kjo çka po e them, besoj që ju e dini më së miri, ju inspektorët cilët jeni në terren, të cilët jeni në situatën në shkolla. Mirë po, konsideroj që dhe ne sbashku edhe me partnerët tonë, dhe në një diskutim të gjatë që e kemi bërë, kemi rezultuar që janë dy quaj në arsim. Dhe kjo është pikërisht synimi jonë që në këto dy pika kyçe, në këto dy institucione kyçe, të marrëm hapa konkret, por nuk është më koha të flasëm, kemi probleme në cilësi, diskutime teorike dhe çka duhet bëjmë, por është koha që ne të marrëm hapa konkret. Dhe hapat konkret janë këto. Inspektorati i Arsimit duhet ta luajë një rol kyç në ngritjen e cilësisë në arsim. Dhe këtë që dua të them, ju besoj që më kuptoni shumë mirë çka do të them. Për ta luajtur këtë rol kyç, Inspektorati i Arsimit duhet të jetë një familje. Duhet të jetë një familje për tërë territorin e Kosovës. Dhe besoj për e kuptoni qartë pse po e them. Sepse sistemi arsimor, arsimi në Kosovë është për gjithë. Është për trinjët tonë, trinjët të cilin ne kemi pasurinë më të madhe në Kosovë. Dhe për të realizuar këtë ne duhet të jemi një familje. Konsideroj nga ministria e deri te mësimdhënësi në shkolla duhet të jemi një familje. Pra nuk duhet të kemi ndarje të çfarë dashme, sepse po flasim për arsimin në Kosovë. Dhe besoj që ju e keni rolin kyç për ta dhënë këtë mision. Ju duhet filloni të para, por duhet Inspektorati i Arsimit ta luajnë këtë rol. Janë vetëm inspektorët të arsimit, dhe asnjë rol tjetër nuk kanë. Pra nuk duhet të kenë role dytësore ose ndikime dytësore. Nëse ne me këtë do të vazhdojmë, të jeni sigurt që për çdo ditë, ne e dimë që nuk mund të vinë rezultatet me një dite, nuk mund të vinë rezultatet me një javë, do të as me një viti, por për çdo ditë do të ketë lëvizje pozitive drejt synimeve tona për të ndryshuar gjendjen në shkollat tona. Ky është roli kyç i inspektoratit. E dyta, që është pas e rëndësishme, e që i takon nga sot e tutje të vazhdohet, janë drejtorët e shkollave. Drejtorët e shkollave duhet të jenë lider të cilësisë së arsimit në Kosovë. Nëse drejtorët e shkollave nuk do ta luajnë këtë rol, nuk do të mund të vim në pozicionin që po kemi dëshirë gjithë të vim. Pra nuk duhet të jenë thjesht vetëm drejtor shkollave. Ta drejtor duhet të jenë lider të shkollave dhe duhet të jenë gardian të mbrojtjes së cilësisë së arsimit. Pra kur një drejtor i shkollës brenda 8 ore, 9 orë ditore e ka qëllimin e vetëm ta mbikëqyrë cilësinë e arsimit, ti ndihmojmë mësimdhënësit në mënyrë që ta kryejnë me kompetencë të duhur përgjegjësinë që e kanë një profesion tepër të shenjtë, atëherë ne do të jemi aty ku po dëshirojmë gjithë të jemi. Pra janë këto dy faktorë të rëndësishëm të cilët kanë më bërë që sistemet arsimore në Kosovë pa universitar ta mbërrinë nivelin e cilësisë të cilën po e dëshirojmë. Dhe atëherë çka? Këto dy institucione që unë i quajta tepër të rëndësishme, duhet ta ndihmojmë njëri me tjetrin. Ju dini e kemi filluar për parë matjen e performancës së mësimdhënësve, të cilën një rol të rëndësishëm e keni ju në matjen e kësaj performance. Nuk ka qenë qëllimi që ne të fillojmë një projekt e cila do të ketë synime të dëmtojmë njerëzit të caktuar. Jo.
Qëllimi i kësaj është pikërisht te ngritja e cilësisë arsimit. A do të mujmë ne inspektorët e arsimit që vazhdimisht ta bëjmë një gjatë tillë, të jemi në krye të detyrës, në mbajtjen e performancës të vazhdueshme, do ta kemi shumë vështirë, sepse kemi numër tepër të madh të mësimënësve, kemi numër të vogël të inspektoratit dhe nuk mundemi që të jemi gardian të mbrojtjes së cilësisë. Atëherë si do ta bëjmë? Inspektorati i arsimit, që do të konsideroj që do të jetë temë e diskutimit të kësaj punëtorie dytore, që do ta luajë një rol shumë të rëndësishëm edhe ekspertët që i kemi këtu, do ta ndihmojnë drejtorin e shkollës, do t'i ndihmojmë mësimënësit. Pra në vend që ne të vrapojmë nga gjetjet e dobta, të kthehemi në këshilldhënës, në edukator, në bashkëpunëtor, qoftë me drejtorin e shkollave që duhet ta kemi një kontakt të shpeshtë, e qoftë edhe me mësimdhënësit që ti edukojmë në mënyrë që ata të jenë të vetëdijshëm s'pari për përgjegjësinë e madhe që e kanë dhe për nevojat që kanë për zhvillimin profesional, për përfitimet e reja, për përfitimet e praktikave të mira, teknikave të mira, në mënyrë që edhe kurrikulat që i kemi të zhvilluara mirë, t'ja prezantojmë ashtu siç duhet para nxënësve dhe nxënësit tanë të fitojnë shkallësinë e duhur që ti përgatit për të ardhmen e tyre. Ne kemi një fat të madh që sot është me neve dhe zonja Ane Dube, një ekspert e njohur që ka kaluar shumë faza nga drejtore e shkollës në një shkollë të vogël të Gjermanisë dhe për një kohë të shkurt është bërë drejtore në një shkollë të madhe në Gjermani, pra tregon suksesi i kësaj. Dhe pastaj padyshim për shkak të rezultateve pozitive ka kaluar dhe inspektori i arsimit në Gjermani. Pra ka një përvojë të jashtëzakonshme dhe ka shprehur vullnetarisht që të jetë në Kosovë dhe të ndajë përvojat këto 2 ditë me ju, pra të diskuton me ju për rolin e inspektorit që e ka brenda sistemit arsimor. Konsideroj që ne duhet ta shfrytëzojmë këtë punëtori aq mirë që të thithëm përvoja, të diskutojmë problemet që mund t'i kenë inspektorati dhe të kthehemi ta fitojmë këtë rol që u mundova me theksu, por që konsideroj që ekspertja dhe zoti Hans do t'ju informojnë shumë më qartë se si duhet t'i qasëm kësaj situate, në mënyrë që ta kthejmë pra në një këshillëdhënës institutin e inspektoriatit. Po ashtu me vete këtu e kemi edhe ekspertin që tash mikun tonë të madh, zotin Hanse, që ka një përvojë të zakonshëm edhe si drejtor shkollës, edhe si mësimdhënës dhe më vonë ka kaluar edhe shumë vite të tjera si ekspert në Ministrinë e Arsimit në Gjermani, e tutje edhe në shumë vende të tjera të botës, por eksperjenca e tij pra ka kontribuar që të bëhet përmirësime në shumë sisteme arsimore. Pra është një fat i joni madh që na e kemi sot këtu dhe jo vetëm sot, me neve është kohë gjatë, ka qenë dhe do të jetë edhe një kohë gjatë, ku do të na ofrojë mundësinë e profesionalizmit dhe eksperiencës së tij që ne ta thithëm këtu në Kosovë. Pra thjesht nëse dua të rrumbullaksoj edhe një herë, shkurtimisht ndoshta zgjata fjalimin, por konsideroj që është diçka që ja vlen të shfrytëzojmë këtu ditë si fillim i çastit tonë ndryshe ndaj shkollave tona, në mënyrë që shkollat tona të bëhen pra produs kryesor të asaj që ne gjithë po demi, pa të një edukimit të mifil të arsimor në Kosovë. Asgjë nuk është e pamundur, pra ne duhet ta lejmë anash pesimizmin dhe duhet i kthejmë obligimeve që i kemi dhe të jemi të sigurt që për këtë gjendje do të arrijmë. Kur flasim të drejtorët, ne jemi të vendosur, siç jemi të vendosur me bërë disa reforma që ndoshta dikujt nuk i pëlqejnë, por ne pavarësisht kësaj jemi duke e parë të ardhmen e madhe që ka ky vend, ka nevojë me pas ky vend. Njëtën gjë do ta bëjmë edhe për drejtorët e shkollave. Por ne do të tentojmë që me çdo kusht të gjejmë zgjidhje ligjore që drejtorët e shkollave të zgjidhin drejtor profesional, jo politik, dhe të jenë lider ato që theksohen në fillim të shkollave. Pra kjo është ajo çka i duhet shkollave tona dhe çka i duhet zhvillimit të shkollave tona. Ne nuk do të ndalim pra karshi këtyre gjërave, juve ju duhet që të keni vazhdimisht informata të reja të teknikave të inspektorëve. Unë konsideroj që kjo konferencë dyditore, kjo punëtori dyditore në fakt do të jetë fillimi i shumë trajnimeve të tjera që ju keni me pas nevojë dhe unë jam sigurt që ne edhe me partnerët përfshirë dhe gizim për edhe partnerët tjerë dhe si ministri do të jemi vazhdimisht të angazhuar që ju t'ju ofrojmë trajnime dhe informatat e nevojshme. Pra ju s'pari duhet të jeni në nivelin e duhur, që pastaj të keni mundësi shumë lehtë ti kushtimisht po e quaj që pa dasht me dëmtu dikant të edukojmë apo të informojmë edhe drejtorët e shkollave edhe mësimdhënësit të shkollave. Nga një përllëvëritje thjesht që kemi bërë ne me ekspertin, me mikun tonë Hansi, ka dalë që mund të jemi dikun rreth 25 shkolla që mund t'i ketë një inspektor mbi supe,
që i bie që në 4-5 herë brenda vitit inspektorët tanë kanë mundësi të takohen me drejtorët e shkollave, të jenë brenda shkollave dhe të diskutojnë këto probleme. Pra ju duhet toni me drejtorin e shkollave, duhet diskutoni po kështu siç po diskutojmë ne sot, dhe t'i qasim pra në mënyrë pozitive ndryshimet që ka nevojë kënë brenda shkollave tona. Pastaj ju me drejtorin mund të gjeni zgjidhje, mund të jeni bashkë në klasë, mund të ndihmoni mësimdhënës, mund të gjeni pikat e dobta ku na ekzistojnë sot, në mënyrë që pastaj të kthehemi në ministri dhe të diskutojmë se çka kemi nevojë shtesa, kemi nevojë ndryshime, themi edhe infrastrukturës ligjore, apo kemi nevojë për trajnime shtesë, gjëja që besoj që keni informatën, kanë përfunduar më trajnimet me tek mësimdhënës, hajde vetëm bëjmë trajnime formale, do të ndalen, do të kalohet në formë institucionale, pra do të jeni ju ata që do të identifikoni se çfarë nevoje kanë mësimdhënësit për trajnime, do të jemi ne ata mbikëqyrësit e asaj që janë të nevojshme dhe mbi këtë bazë do të bëhen trajnime institucionale. Pa do të kalohen më në baza institucionale, kurse që Fakulteti i Edukimit ta luajë rolin kryesor, edhe instituti që është brenda Fakultetit të Edukimit për trajnimin e mësimdhënësve në mënyrë që fitohen ato teknikat që janë të nevojshme për mësimdhënësit. Unë ju falenderoj se ndoshta zgjata, ju falenderoj edhe një herë ekspertët. Unë besoj që ju duhet ta bëni maksimumin brenda këtyre 2 ditëve që të merrni informata dhe të shkëmbeni informata me ekspertët dhe tutje të vazhdojmë bashkë. Ju dëshiroj punë bërë në këtë punëtori. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë ministër për këtë fjalë ministri. Sot do të provojmë të organizojmë punëtorinë pak më ndryshe, por edhe ju do të keni rast të bëni pyetje ministrit nëse eventualisht keni ndonjë ide të re ose nëse diçka ishte pa qartë në atë çka u deklaruan nga ministri, në fund do ta hapim si platformë diskutimi. Tu do të kemi mundësi pikërisht të shkëmbejmë informata, jo vetëm ministrit, por ndoshta edhe me drejtorin dhe zotin Betrim. Po para kësaj të marrim disa minuta kohë që të reflektojmë dhe të mbi atë që ju e shihni si detyrat kryesore të inspektoratit, mbi atë çka tha nga ministri. Mundemi të cekë ndoshta disa punta, dhe ministri e përmendi që inspektorati Arsimit luan është ndër 2 institucione kyçe, do të thonë që luan rol kryesor në rritjen e cilësisë në Arsim, bashkë me strukturën e drejtorëve të shkollave. Pastaj cekë disa herë që ne duhet ta ndihmojmë universitetin, duhet të punojmë si një familje, do të thonë inspektorati Arsimit duhet të ketë një lloj kohezioni të brendshëm. Dhe gjithashtu cekë edhe vështirësia për shkak të numrit të madh të mësimdhënësve dhe vlerësimit të performancës së mësimdhënësve, i cili tashmë ka filluar, e cila merr shumë kohë nga agjenda juaj sigurisht. Dhe një gjë shumë e rëndësishme që nga ministri ishte roli i inspektorit si këshillëdhënës, bashkëpunëtor ose edhe mentor i drejtorit të shkollave. Jo vetëm inspektim, por edhe bashkëpunim dhe këshillëdhënie për drejtorët e shkollave. Po besoj që në këtë koncept patëm në pajtohen plotësisht me ministrin, do të vi mundeni me ndoa mendimin e juaj në këtë aspekt. Atëherë marrim disa minuta, mendojmë fillimisht vetë, pastaj mund të diskutoni edhe me kolegun që e keni afër, në ndërkohë mediat nëse kanë një pyetje për ministrin, mundemi me shfrytzu këtë kohë, eventualisht mundemi me kalu në sallën tjetër. Nëse kemi ndonjë pyetje konkrete lidhur me temën që po shqyrtohet nga roli i Inspektoratit të Arsimit dhe fuqizimi i kësaj strukture. Ja,